kryshtart i madh, i papar në 32 vite, është një garanci e madhe e suksesit ton. Kryshtart ka tmerruar Edi Ramën dhe lolin e ti, Erjon Velin dhe lolot tjera kudo në bashkitë e vendit. Tek ndiqja fjalimet tuaja dhe u kërkoj ndjes të gjitha atyre që për arsye të kuptueshme nuk patën mundësi të mbajnë fjalë në këtë platformë. Në mendje me vinin, me qenë se jemi në stadium, ata kampion që kisha parë dhe duart rokit në shkallët e këtij stadiumi, me vinte Franz Beckenbauer, panoja i pavdekshëm, edhe ju sot jeni kampion të lirisë, jeni kampion të fitores. Kjo është arsyeja që Edi Rama është tmerruar, Erjon Veliaj është tmerruar, një dyshe famzez që ditën lpihen njëri me tjetrin, kurse natën me lopata i bëjnë grope njëri tjetrit, ne do fitojmë. Miqtë e mi, Edi Rama, si të konstatoni, ndjet të mërësisht i të mërruar. Është i të mërruar nga ju, sepse e din që ju jeni misionar të ndryshimit. Është i tmerruar nga 14 maj, sepse ai e din që do humbas në mënyrë të turshme. Është i tmerruar nga përgjegjësia që do mbaj për çdo fatkeqësi që ju ka sjell familjeve dhe qytetarëve shqiptar në 10 vite. Është i tmerruar sepse e ka të sigurt se atë e pret në mënyrë të pashmangshme fati i mikut të ti të ndëruar, tradhtarit të kombit amerikan, Charles McGonigal. Mbasi, aje din mirë, se nuk ka gjukatës në botë që të denoj rrëshvet marsin dhe të mos denoj rrëshvet dhënsin. Edi Rama nuk shpeton dot as se vodhe Partiz Demokratike vulen, nuk të shpëton dot as George Sorosi, ky armik i egër i demokracisë shqiptare, nuk të shpëton dot as një manovër, je krejtësisht i pashpres. Edi Rama dhe rilindjes, do t'i them këtu para jush dhe shqiptarve, vetëm dy fjalë. Jemi shqiptar ne o budalenj. Besën e prerë dhe votën e vjedhur nuk të thërë ku njërti. Ndryshimi është në duar tuaj.